Përshëndetje, unë jam Drita Shala, sot në orën e historisë do të zhvillojmë njësin mësimore, Maqedonia e Lashtë. Të dashur nxënës, në fund të kësaj njësie mësimore, do të dini të dalloni veçoritë kryesore të organizimit në Maqedoninë e Lashtë në kohën e Filipit të dytë dhe Aleksandrit të madh, shtrirjen e Maqedonisë së Lashtë, zgjerimin e Maqedonisë, në kohën e tyre dhe ndikimin e pushtimeve të tyre, përdorimin e falangës, dhe ndikimin Maqedonas në rrafshin politik, ekonomik dhe kulturor. Maqedonia e Lashtë. Lufta shumë vjeçare e Peloponezit i rëndoi shumë qytet-shtetet greke. Kjo shkaktoi në rënjen ekonomike dhe në dobësimin e ushtrisë së tyre. Në kufim me Greqinë filloi të lulëzoi mbretëria e Maqedonisë, sidomos gjatë qeverisjes së Filipit të dytë, i cili ndronte të merrte kontrollin e Greqisë dhe më pas të fillonte pushtimin e Persisë. Mbretëria e Maqedonisë. Mbretëria e Maqedonisë shtrihej në veri të Greqisë, Thesalisë dhe në perëndim të Trakisë. Ata jetonin në fshatra malore. Shumica e fisnikëve maqedonas e quanin veten grek. Grekët i quanin maqedonasit si të pacivilizuar, sepse nuk kishin filozof, skulptor apo shkrimtar të mëdhenj. Maqedonasit nuk kishin burime të mira materiale, por kishin forca të mëdha njerëzore. Ata patën mbretërit e tyre me ndjeprehtë dhe sy patrembur. Të tillë ishin Filipi II dhe Aleksandri i Madh. Maqedonia në kohën e Aleksandrit të Madh arriti të bëhej mbretëria më e njohur në antikitet. Maqedonia në kohën e Filipit të dytë. Filipi ishte mbret i mbretërisë së Maqedonisë nga viti 359 deri në vitin 336. Ai ishte një general i shkëlqyer, politikan i aftë, por i pamëshirshëm. Kur Filipi erdhi në Fron, trashëgoi një vend të dobët e të prapambetur me një ushtri të padisiplinuar. Për këtë arsye, ati ju desh të bënte një numër të madh reformash. Më e njohura nga ato reforma ishte reforma ushtarake. Filipi II formoi falangën, e cila i ndihmoi të pushtonte shumë territore e të korte shumë fitore. Ai mposhti Athinën, Tebën në vitin 338 para Krishtit, si dhe krijoi një federatë të shteteve greke, të njohura si Lidhja e Korintit. Falanga ishte organizimi ushtrisë maqedonase, e cila përbëhej nga 16 rende të dendura ushtarësh, me heshta të gjata deri në 5 metra. Heshta e rendit të parë ishin të shkurtra, ndërsa në brendësi më të gjata dhe vendoseshin mbi supët e ushtarëve që ishin përpara. Pushtimet e Aleksandrit të Madh. Kur hipi në Fron, Aleksandri ishte vetëm 20 vjeç. Në pranverë të vitit 334 para Krishtit, për të vazhduar planin e babait të tij, Filipit të dytë, i cili kishte në plan pushtimin e Persisë, Aleksandri me një ushtri prej 30.000 këmsorësh dhe 5.000 kalorësish, filloi fushatën për pushtimin e Persisë. Në vitin 333, u ndeshën forcat maqedonase dhe ato të Persisë. Aleksandri, edhe pse me një ushtri më të pakët në numër, e shpartalloi ushtrinë e Darit. Pas betejës në Isus, Aleksandri marshoi në Egjipt, territor i pushtuar më parë nga persët. Egjiptianët e pritën Aleksandrin si çlirues dhe e kurorëzuan faraon. Aleksandrin e Egjipt themeloi qytetin e Aleksandrisë në rrjedhat e lumit Nil. Aleksandri i Madh gjatë sundimit të tij kishte ngritur 17 qytete që e kishin emrin Aleksandri. E më e rëndësishme ishte qyteti i Aleksandrisë në Egjipt. Aty ishte fari i Aleksandrisë, i cili bën pjesë në 7 mrekullitë e botës së antikitetit. Pas pushtimit të Egjiptit, Aleksandri i Madh depërtoi në thellësi të Persisë dhe në vitin 339 para Krishtit arriti ta mund përfundimisht Darin e Tretë. Nga kjo betejë pushon se ekzistuari Perandoria Perse. Aleksandri i Madh e shpalli veten mbret të Persisë. Qëllimi i Aleksandrit të Madh ishte ta pushtonte Indin. Ai filloi fushatën për pushtimin e saj.
Aleksandri I Madh synon të kalon të lumin Gang dhe të pushton të qytetet e pasura të ngritura rrëth luginën së lumit Gang. Sëmundja, uria dhe të nëzetsia e madhe e detyruan të kthehen. Ushtrisë të ti ju deshën 2 vjet për të kthyer në Maqedoni. Synimet e Aleksandrit të Madh ishin të pushton të gadishullin Apenin dhe Afrikën veriore, por në vitin 323 para Krishtit, a ju sëmur dhe në të njëtin vit edhe vdeq. Kultura helenistike dhe diadokët. Aleksandri I Madh nuk i asimiloi kulturat vendore. Për kundrazi, i inkurajoi njerëzit që të ruanin zakonet dhe traditat e tyre. Si rezultati kësaj u bë përzierja e kulturës greke, të cilën admiron të Aleksandri I Madh me kulturat e lindjes. Kjo përzierje u quajt periudha helenistike. Pas vdekjes së Aleksandrit të Madh, perandoria e tij u nda midis generalëve të tij. Antigoni mori Maqedoninë dhe Greqinë, Ptolemeu Egjiptin, Seleuku Persin. Këta trashëgimtar të perandorisë u quajtën diadok. Kjo periudhë historike fillon në vitin 323 para Krishtit, data e vdekjes së Aleksandrit të Madh, dhe përfundon në vitin 31 para Krishtit, vetë që shënon pushtimin e gjithë mesdhejut nga Romakët. Zhvillimi i shkencës. Rëndësi të madhe në zhvillimin e kulturës dhe artit patën qytetet e themeluara nga Aleksandri I Madh në lindje. U zhvilluan shkencat natyrore si astronomia, gjeometria, fizika, gjeografia. Shkencat shoqërore ishin të zhvilluara dhe më parë nga grekët, si historia, letërsia dhe filozofia. Në fushën e artit patën edhe zhvillime. Në skulptur, në piktur e në arkitektur. Në fotografi ju përshini statujën më të madhe të njohur helenistike, e cila u krijua në ishullin e Rodosit, e njohur si kolosi i Rodosit. Statuja nga bronzi ishte mbi 100 metra e lartë dhe bënte pjesë në njërën nga 7 mrekullit e botës së lashtë. Detyrë. Në tabelë shënon betejat e Aleksandrit të Madh me darin, pra vendi ku zhvillua beteja, viti dhe beteja pra u fituan nga cila anë, nga ana Aleksandrit të Madh apo nga ana e darit të Persisë. Çfarë mendoni ju? Pse Aleksandri I Madh u nis drejt lindjes e jo drejt perëndimit? Kërkoni në internet duke shkruar fjalët të dhëna dhe ose klikoni në linkun e dhënë për të mësuar më shumë rreth Aleksandrit të Madh të Maqedonisë apo në përgjithësi për Maqedoninë e Lashtë. Ju faleminderit për vëmendje. Miru pafshin.